Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Këshilla e psikologëve, asnjëherë mos i thuaj këto 5 fjali fëmijës tuaj. Ndalo së qari me njëherë. Fëmijët kanë të njëjtën të drejtë si ju të ndjejnë atë që ata ndjejnë. Në vend që të përtasësh, duhet të përpiqesh të japësh një përqafim dhe t'i pyesësh për arsyen e trishtimit të tyre. Pse e ke kaq të vështirë për të bërë? Kjo mënyrë i bën fëmijët tuaj të ndjehen të padobishëm dhe të paaftë për asgjë. Pra, provoni t'u tregoni atyre se si mund të bëjnë diçka në mënyrën e duhur. Besojuni atyre dhe ata do të tregojnë rezultatet më të mira herën tjetër. Djemt apo vajzat e mëdha kur nuk kanë frikë. Kjo fjali nuk është e vërtetë dhe ju e dini, nga njëherë edhe të rriturit mund të kenë frikë. Duke përdoru këtë fjali, ju po u tregoni fëmijëve se nuk u lejohet të ndihen si ndihen. Ju duhet të pyesni pse janë të friksuar dhe t'u tregoni atyre se jeni gjithmonë pranë tyre për t'i mbështetur, pa marrë parasysh çfarë. Fëmijët tuaj duhet të dinë se janë të sigurt dhe gjithmonë të mbrojtur. Unë nuk mund të besoj se ti e ke bërë këtë. Është shumë egoiste nga ana juaj që ta bëni fëmijën të ndjehet fajtor për shkak të zhgënjimit tuaj. Ju duhet të mësoni fëmijën tuaj se çfarë kanë bërë gabim dhe pse. Ti duhet të jesh dhe më mirë se kaq. Në këtë mënyrë, po mësoni fëmijëve se nuk janë ata që ju doni të jenë. Ata nuk janë mjaftueshëm të mirë. Dhe kjo është shumë gabim. Ju po i bëni fëmijët tuaj të ndihen në faj dhe të pasigurt. Përkundrazi, duhet t'u mësoni atyre se si ta pranojnë dhe ta duan veten ashtu siç janë. Të jesh prind nuk është as pak një gjë e lehtë. Në fakt, mund të jetë puna më e vështirë në botë. Ju jeni ai që është përgjegjës për rritjen e një qenie njerëzore që një ditë mund të ketë një ndikim të madh në botë. Pra, jeni të kujdesshëm dhe gjithmonë përpiquni të jeni prind edhe më mirë se çeni. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.